Java e shkuar shënoi një ecuri të qëndrueshme të çmimeve të karburanteve në tregun vendas. Bordi i transparencës ditën e djeshme fiksoi çmimin e nën produktit gazoil naft në 209 lek për liter, ndërsa të shitjes me shumicë në jo më shumë se 197 lek për liter. Lëvizjet që ka shënuar ky nën produkt për gjatë javës së fundit në pikat e shitjes me pakicë ka qenë respektivisht në nivelin e 206 lek për liter më datë 29/11/2022 dhe 214 lek për liter më datë 2 dhjetor. Referuar në produktit benzin, çmimi fiksuar në mbledhjen e fundit të bordit të transparencës ishte në 187 lek për liter, ndërsa i shitjes me shumicë në jo më shumë se 175 lek litri. Vijushmëria e çmimeve edhe për këtë nën produkt në pikat e shitjes me pakicë ka qenë e qëndrueshme ku më datë 29 nëntor, çmimi ishte në 191 lek litri dhe më datë 2 dhjetor, 195 lek litri. Tregues këto që i parafrohen çmimeve të periudhës së para krizës së çmimeve të karburanteve. I njëjti trend rezulton edhe me nën produktin gaz, çmimi të cilit në mbledhjen e fundit të bordit u fiksua në 71 lek litri. Në njoftimin e Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë rithekësohet fakti se vendimet e marra nga bordi i përmbahen me përpikmëri lëvizjes në bursën plac të Mesdheut për gazoilin, benzinën, si dhe faturave zyrtare të operatorëve. Dhe gjithashtu jo çdo lëvizje e bursës në naftën bruto reflektohet në të njëjtën kohë dhe në të njëjtën masë në bursën e gazoilit dhe benzinës.